ai cili thërret në punë të hajrit. Ka sevap, përpo që ka sevap për punë të hajrit, e ka sevap për edhe tyne që punojnë për mas me atë punë të hajrit, pa ju paksu atyne asë një punë. Ai që thërret punë të shërrit, e ka gjënahin për shërë. Po edhe krejt që atë punojnë për shërë, e të marrë në gjëna, po atë sa kanë atë gjëna, i shkanë në hi se po aqë ati në varratje, me lanë sadaka, ose ndo një dije, ose vladin e hajrit, i cili lutet për babë. Ne i nxallëm të vdekurit, dhe u ashenojmë atyne, u a definim tak, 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 punët i cilat i kanë bërë, u a tharëhëm dhe gjurme që i kalan për mas. Gjurme që i kalan për mas, këmën të këtja jeti, kanë thonë shumë për ulemave të selefve. Punë të harit të cilat i kanë bo, e pas taj atë ndek, por punë e harit ka mirë. Krejt që kanë maru këtë gjamija të abdesin, ta nuk jetu nëse gjamija, dhe është me që Allahu naj, subhanallah naj, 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 tërmet, naj, zotë është i malë natyrisht, për ndryshe, me kushtën nërmale, krejt atë që kanë kontribu këtë gjami vdesin, apo, për gjamija jetë. Kjo është u atha, për gjurmeve të ty në, shëf, Pe gjurmeve të ty ne. Ose, ho gjavdes, por mbetin talebet mbesin. Gjurme të ty ne. Anda i me qëmi ponan këtu me shrujtëzukohen. Ponan me lanë gjurme për mas. E pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, me ndajla huden, a i cili thërret një pun të hajrit. Në ndo një pun të hajrit. Kanë e lehu më në lëgjër mithlu u gjurë me në të bjahu. Ka sevap, përpo që ka sevap për punë të hajrit, e ka sevap në edhe tyne që punojnë për mas me atë punë të hajrit, lajen në kusë dhe le kemi në gjurë him shëja, pa ju paksu atyne asë një punë. Sa të punojnë ata, ty vjen hajrë, atë në varje dekë, para i 100 jetë, 200 jetë e këshku. Sepse këtë thjerë punë të hajrit, është edhe këndër ta, po këtu specikum ne. A i që thërët punë të shërët, e ka gjënahin për shërë, po edhe krejt që atë punojnë për shërë, e të morën gjëna, po atë sa kanë atë gjëna, i shkanë në hi se po atë që ati në varratje, veç i trashët, i trashët, i trashët, dhe i dëldit kja mëtit. Sa atë punojnë për atë punë të keqë? Për ata të mirët, ata të mirët, për shpirtin e vetë, që i fillojnë punë të këqia, ku do qofë, ndërto dhe Kosovë të donë, që kanë fillu. Ku për ta? Po të ku dhe të të lumë, të ata të lumë që fillojnë punë të harit dhe thrasin hidajet dhe punojnë për hidajet. Pastaj, hadithë që tanë mëslimën të dinë, kër vdesë robi, e shkëputën të na punë të po, për pastri gjerave. Tanë mëslimën të dinë këta. Krejt. Sadaka gjarje, me lanë sadaka, ose ndë një dije, ose vladin e hajrit, i cili lutët për babë. Pra baba vdes për kalon një qeshme.